Lidhur me peticionin e fasonistëve dhe arsyet konkrete që sipas tyre pamundësojnë zbatimin e të ashtu quajturit protokolli i kuq, kemi në lidhje direkte Edvin Prençe, antar i kryesisë së shoqatës së fasonistëve. Zoti Prençe, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonde. Faleminderit juve, një mbrëma. Atëre, sipas jush për tyr direkte në temë, cilat janë ato arsye që e pamundësojnë për ato arsye specifike që bëjnë pamundur zbatimin konkretisht të protokollit të kuq, ndërkohë që nga ana tjetër duhet ta theksojmë jemi në situatë pandemie ende. Atëherë, një nga kushtet kryesore që ne mendojmë që është absurde atrimi i protokollit të kuq është edhe fakti që kemi një lehtësim të situatës së pandemisë në vend. Por kushtet që ne i quajmë parealizueshme është edhe fakti, një nga kushtet është edhe transporti që për ne është i pamundur përsa i takon fakti që në rast në një autobus ne do të mund të transportojnë 50 punonjës, tani ne do të arrijmë të çojmë maksimum 20 veta. Dhe për ne kjo është një posto shumë më lartë, duke parë dhe situatën ekonomike dhe faktin që edhe puna ka rënë shumë për shkak të krizës edhe në vendet që jetona që ne bashkëpunojmë. Kushti tjetër është edhe fakti që ne është e pamundur disinfektimi i ambienteve siç kërkohet nga protokolli i kuq 2 herë në ditë, pasi kemi të bëjmë një disinfektim që bëhet në bazë të pesticideve ose më mirë të themi të disa elementeve që nuk lejojnë hyrjen në këto ambiente për të paktën 24 orë pas disinfektimeve. Këto janë 2 themelet kryesore që ne i quajmë të parealizueshme përsa i takon këtij protokolli të kuq. Dhe kërkojmë që të jetë në fuqi protokolli i shi që ne e kishim respektojmë dhe kemi pasur gjithë këtë kohë. Nga ana tjetër, di me siguri tashmë se një pjesë e madhe e rasteve të infektuarve me COVID-19 vijnë nga fasonëritë. Ju në njërin anë kundërshtoni këtë protokoll të kuq, i cili sipas jush shton dhe agravon ato masa cilat ishin të ndërmarra më herët, pra i bën ato dhe më të rënda ende për të implementuar nga ana juaj. Ndërkaq nga ana tjetër, si mendoni ju të respektoni kushtet higjieno-sanitare në mënyrë që të kufizoni sado që të jetë e mundur pikërisht infektimin e punonjësve të cilët janë të punësuar pranë fasonërive dhe që rezultojnë me COVID-19? Në radhë parë ne jemi totalisht kundër këtij fakti që mendohet, sepse këto raste që kanë ndodhur në fasoneri, mendojmë se janë raste që kanë ardhur nga jashtë dhe jo sepse është zhvilluar brenda, ose ka pasur një pandemi të brendshme në fasoneri, sepse nuk mund të ishin 2, 3, 4, 5 raste, por do të ishin më shumë, duke llogaritur që të paktën minimumi i një fabrike ka mbi 50 vetë. Kur thoni, më falni, pa dashur t'ju ndërpres, kur thoni janë raste të ardhura nga jashtë, cilave i referoheni konkretisht? Po i referohemi sepse ne ndjekim, respektojmë rigorozisht protokollin e shi që kemi pasur deri tani dhe garantojmë për 8 orëshin e punës që punonjësit tanë janë brenda në fabrikë. Por pjesën tjetër të ditës që i bjen 16 orë nuk dim dhe nuk mund të kontrollojmë dot punonjësit tonë se ndjekin protokollin edhe respektojnë distancën sociale apo jo. Dhe marr shkak nga kjo që të them që pse nuk është e pamundur që në rast se ishte brenda fabrikave fason, do kishim një nivel kaq të ulët ose kaq pak njerëz që do të ishin të infektuar nga kjo pandemi. Pra sipas jush nuk janë të vërteta këto informacione që dalin të paktën sa i përket një numrit të lartë të infektuarve me COVID-19 nga fasoneritë? Jo, nga të dhënat e Ministrisë së Shëndetësisë, rastet që janë të punonjësve brenda fasonerive, marrim rastet e krujës, janë shumë të ulta në krahasim me rastet normale që janë gjatë ditëve në vazhdim. Ndërkaq, zoti Prençe, përpara se të vijojmë më tej, do doja të ndalesha në një detaj që sigurisht lidhet me aktivizimin tuaj në propozimin e masave konkrete për të implementuar nga pikpamja legjislative nga qeveria. Juve keni hartuar një draft propozim, i keni patur kontakte më përpara se të miratojë ky protokoll pra i kuq, sikurse ju thoni, me përfaqësues qeverisë, me grupet e interesit për t'i dhënë atyre një ide më të qartë të situatës aktuale? Ne jemi çdo ditë në kontakt me përfaqësuesit e qeverisë, por sinqerisht sa i takon këtij protokollit kuq që është aktivizuar këtë ditë, nuk kemi pas asnjë lloj kontakti dhe na ka rënë si thua si një bombë kur ne morëm vesh që është aktivizuar një protokoll kuq kundrejt nesh, që e shohim jo të arsyeshme dhe të parealizueshme në disa pika të saj. Meqense jemi tek
pa realizueshmëri e këtij protokolli, ka patur inspektime, ka patur kontrole të vazhdueshme nga organet zbatuese? Kishte dhe kontrollet e shumta që ka pasur nga ligjvënësit dhe nga inspektoriatet e dedikuara për këtë kundër task forcat kundër koronavirusit, kanë nxjerrë që rezultatet kanë nxjerrë që kanë qenë respektuar në maksimum për sa i takon gjithë protokollit jeshil që duhet të kishim ndjekur dhe që ne kemi ndjekur brenda fabrikave tona. E qartë, ndërkaq për të ndalur një detaj tjetër që lidhet pikërisht me biznesin fason, në intervistë Ilva Nau në Euronews Albania, zëvendës kryeministri Erion Braçe është shprehur se në fasoneritë e Krujës është vënë re një nivel i lartë informaliteti, sidomos me sigurimet shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit. Gjithashtu ai ka ngritur edhe akuza për keqtrajtimin e punëtorëve në të gjithë industrinë e lehtë. Ju keni një përgjigje për këtë akuzë? Për këto akuza, përgjigjja jonë është kjo, sepse në momentin kur nuk respektohet ligji dhe sa i takon edhe punës së sesë ose të punonjësve të pa deklaruar, ne mbështesim plotësisht qeverinë që të merren masa me gjobë dhe deri edhe në pesullimin e aktiviteteve, pasi ne duam të punojmë në mënyrë të qetë, të respektojmë ligjet, por në të njëjtën kohë dhe qeveria të na mbështesë në situatat e këtilla që kemi edhe ne problemet tona ekonomike për sa i takon prodhimit dhe krizës globale që po merr gjithë botën. E qartë, zoti Prençe, unë ju falenderoj dhe ju uroj punë të mbarë në vijim dhe le të shpresojmë që të kalojë sa më shpejt kjo situatë për të mirën e të gjitha palëve natyrisht. Faleminderit. Faleminderit juve.